Και αεμπογότε. Unë falenderoj mua. Eli ka bo përësite. Edhe vjerën time, që më kanë ndihmu, sepse për mua, asgjë. Eli, për Eli në punë. Pak shako ashtu, mirë po, po, jemi bogate shëndret. Më ambëlsira, që tha po. Me pasimi kemi që ndukë gjami. Zakonisht baklov, cheesecake, tjetër qka ka? Jo, s'paska. Edhe, jo nuk pasim. A keni zhele dhe lokuma? Kena ble. Mirë më gjas, butrend. Mirë më gjas, butrend. Si të kemi, a e më një bo ju gati për Bajram? Po, Riada e bo gati për Bajram? Super. Fuqishëm. Shëndret kime shku, që kime bo për Bajram? Në Prizren, Bajram në zakonisht në gjirin familja, natën e parë, natën e gjirin. Që pregatit një kështu zakonisht për në bëllësirave? Baklova, nuk shkojmë pa baklov. A të ledzoj një komend? Hajde. Seksi komente, s'ka vajza dhe gra në dëcodet që pregadisin në mbëlsira. Po ka prej tyre që porusit. Por ka dhe prej tyre që i pregadisin. Telefonani në studio në +33 48 75 76 77 ose në +33 43 80 80 01. Po dojna me ditë mendimin e juj. A jeni bogati për Bajram? Jepni, na telefononi dhe na tregoni se nëse jeni gati ose nuk jeni gati. Shumë po du me ditë, edhe po adha e keni lidhë ditë e pushimit kështu. Po, se musafir zakonisht vina dhe i bojnë kontrolën në për kauqë, apo më shkujnë mu. A keni fshi se musafir veç të na po hynë nën kauqë, e po na të regojnë. Numrat e telefonit i keni poshtë afishuara, sepse unë edhe Eli kemi hynë live në përjetë të tona sociale, edhe po i lexojmë edhe disa prej komenteve, na të regoni edhe ju. A jeni bërë gati për Bajram? A kemi telefonat regjia? A o dështoj, okej, okay, hajtë se ta shtirë prapë dikush tjetër. Sa jeni gati për Bajram? Ne më rëndësi këtu jemi. Këtu jemi, këtu jemi. Bajrami nesër është, po besoj që shpesoj edhe luteme që ty jetë pranuar po? Ramazani për që këni nu për gjatë këti muaj të shenjtë Ramazanit. Sot nuk qenë kam jenë me këtë në shëndret. Po vremë, po më shkujnë ha ha ha, kemi fshi, kemi pastru se ka marë cia me na kontrolu. Hajde telefonatën. Hajde. Alo, mirë më gjesi. Alo, mirë më gjesi. Pre nga përna telefonon? Nga Prishtina. Nga Prishtina. Emre, në falj. Shkurta. O, shkurta, shkurta. Si e shkurta. Mirë, faleminderit, jo si po kaloni. Mirë, që kemi dalë mi pyta e një bogati për Bajram. Në fakt, në ndrejtë edhe pak ditën. Po, jena po, jena po, që keni bogati shkurta? E kina fshi shpin krejt, ta zhvish nga kanë mi do tërë, temi kry, baklovën e kina bo. Okay, a keni musafir shumë zakonisht në për Bajram? Vëlla, ma heret kina pos, tash nuk kena, ma pak. Zakonisht për mëngjesin, kështu qa pregaditni? Drejkën, si të themi drejkën? Po. Ajde drejkë po i themi. Qa pregaditni? Po, si tradit që kina në një ani, apo, specat mosht. Okej. Okay. Qështo, diqka. Ani mirë, shumë. Shumë mirë, po shpresoj që... A po vinë fmit me lypë sheqira si të nëherë, a ka ra kjo intensitet? Jo, pre janë shumë, këtu tradita janë shumë, po keq. Po, a keni mërgjimtar? Qita shë ju, ma herët kër ishë verës, Bajrami kishën pëllar, tash heq. Po, a? Nuk e di a ke fëmi aske, po du më të abo një pytje kështo. Roba të reja ju keni blej? Po, po, qësh jo, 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 kena bli, krejt gati, kena bu, veç njësër për presën Bajramit. Ok, edhe zakonisht ja u leni para, si gjithmonë, si krejt shqiptart. Po, do, të misë, ma të vëgër, se ty nërë të mdajve nuk pjo lojna, mo. Shkurta shumë falimin dire. Ka sa pare shkurte ja u jepni, a ka ndryshu qëmimet? Valojnë që tash pak shpenzimet kë gjatë lartë, a ma pak pjo jepë. Ok, ma si bibleni roba e pi bëni go ati është mirë. Falim derit shumë për telefonatën shkurta. I shkurta, tëmë. Shumë falim derit shkurta. Tëmë. Po mendoj që edhe nuk do shumë të rata mi bo fëmive për gjatë Bajramit, sepse për gjatë vitit po kujdesimi shumë për ta. Ama Bajrami e ka lezetin, bre. E ka lezetin e vetë, vërtet. Me flekë me tesha të reja. Ke bina e se për Bajram një me? Unë du me dalë, okay, sepse dhe me dalë të isha të reja. E do me të isha të reja. E do. Ok. E ma dhe që rapa për të butrin të i krejt blenë, edhe mundësisht a i blenë i të bardha apo me njyra. Ne zakonisht i dërgojmë këto për selam butrin të qërapat. Po, mos të arrojmë të acikim që do të kemi pas pak edhe një lidhje direkte me vlerën, e cila ka shkuar të zonja Ramize Osmani,
të një familje shqiptare me pas, se aja përgatit për Bajram, edhe neve na intereson shumë e dit, që ka bani për drejk, a i keni blet tesha fëmijëve, a sa pare jo vjetë, që ka bani për drejk. Tani apo boni thashe teme, që, vojna. O, një moment shumë interesant sot. Hajde, po kemi, për fakt, po, një telefonat. A kemi? Një telefonat? Po, për fakt, do të kemi telefonat. Okej, do të kemi edhe një e kam edhe këtu një koment në Instagramin tim që shkruan një zojnë, po thot, i kom qit dy baklava, i kom mush me arra, po kujna mja qit se kërkush s'po na vjen ma. Wow. A flas? Po. Alo? Alo? Alo, mirë më gjesi? Telefon? Po? Shëndetje? Përshëndetje, si jeni? Mirë falimderit, ju si jeni? Mirë falimderit. Kushta telefonon dhe nga jeni? Urna? Urime festa, para kohë, një ditë para. Urime, falimderit, urime dhe ty, do t'jemi dhe nesër bashkë. Nesër Bajram kemi punë së mundë me më kyshë, na është ta kështu që para kohë po ja uroj festen. Mirë falim, do t'jemi bashkë me juve, dhe nëse nuk keni kohë me na telefonon. Kush përna telefonon dhe nga? Anusha jam nga Deçani. Na vjen mirë, na vjen mirë. A jeni bërë gati për festën e Bajramit? Po thuj se po, a di si është problemi, puna është se ne çdo ditë fshina, çdo ditë pastrojna, nuk shkon java ndoshta pa përgatitur mbëlsira, mirë, po mirë është, mirë, gati. A keni bë baklava në esën tjetër? Realisht baklavën e kemi porosit, a po? Tortët ende si kemi përgatit. A dhe tortë dhe baklava? Po po, pa tjetër. Në drejtë zakonisht, çka preferoni me bo, zoj? Varë, ndoshta mish, pite... Ti marim do ide dhe ne për nesër. Në gjellë, në varët. Okej. Okay, nuk është që e kemi të njëtën ushqim çdo Bajram. Po. Për shembull që kemi strikt. Kështu që në varët. Po. Apo keni musafir si viteve të kaluara, a ka ra numri musafirve? Realisht ka ra, mirë po i kemi. Vinë tashmit. Po. Me pa tjetër. Pastaj vinë fëmijët për të mbledhur bombona. Që e kemi këtë radit ende. Okay. Mirë përna, si tha jo, telefonusja ma jetë nuk e kemi zakon për mi u dhonë fëmijëve pare ose të rriturve. A po, a? Pse, ja, dhura ta e blem, dhe më thonë tesha, si vesh në bathjo e blem, mirë po pare se kemi ande i ka dëqanin e. Mirë, falimderit shumë. Falimderit. Për bashkë bisedin, u knashëm edhe po e marë me një tjetër telefonat. Okej, okay, po e presim për pak. Falimderit shumë, urime festën. E falimderi që po telefonane, u knaqem bashkë, me bu ma shpesh ndret. Po bre? Me festa pa festa, ne me qenë bashkë. Po. Po besoj da kemi një telefonat tjetër. Po besoj telefonata du t'kemi edhe ditën e dytë të Bajramit. Hajde kemi, hajde. Alo? Oke, si zhduket i dështë linja, por... Hajde, oke, na telefono prap, na telefono prap, se po kena qa me ditë. Ne këto jena. Për ndryshe, jelë na bojna ores, mishë të bardhë. Hej, shumë që di kjo këto. Po bre, ama... Unë e komendu që këtë familje shqiptare bëjnë me është bardhë dhe orezë. Unë kur kam marrë në Kosovë kam kuptu që krejtë bëjnë. Për shrembull Eli, sushi për rëzi. Sushi me mëngjes. Jo që du të zhime bo. Pak shaka, jo. Zakonesht ne bëjmë kështo file pule, patate diçka, mirë, po orezë si krejtë jo. Pullat më sarani mi bletë të konsoni, okej? Po. Super të freskët edhe të shishme. Përshëndetje nga Vitia, ju përshëndesim edhe ne juve. Përshëndetje për krejt, fanë për komentet edhe për tire që po i boni, për pak do të kemi një telefonat tjetër. Po. Mirë po, komentet. Hej, jemi edhe në YouTube live, ma kujtoja ullone, që mos harani, jemi në YouTube live. Jemi në YouTube live. Ne edhe gjatë të nesër do t'jemi bashkë. Edhe pse... Hajde. Alo. Alo, mirë mëngjese. Mirë mëngjese. Kush telefonon? Mihania nga Lipjani. Përshëndetje, zonja Mihane. A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Si jete? Mirë, mirë. A jeni bërë gati për Bajram? Po, qysh. Qa keni pregatit, zonja Mihane? Në la baklav, ma herët e së tërte të të zhegë. Apo? E, për drejk, zakonisht, drejkën e Bajramit, qka pregatisni? Po, specat mosht jahni. Po, po besoj keni edhe fëmi, zonja Mihana, apo? Po, po. Edhe nëse janë të rritun, kim besa dhe nipa? Po, po, kam mes në pale. A për jep një pare për Bajram? Po, po, po ju jep, me ju kina blete isha.
E, kjo është një tradit që nështë ta nuk duhet me hu pas njëherë. A i keni bo gati kështu, ka keni me vizitu për nesër? Kismet në rendë, por është nama jemë. Shumë i normal, si të nana, asë kënë tjetër sështë. Sa mirë. A tjere, tjetër kënë këtë mundëm. Mësafirë, apo ka kështu, apo vinë si këtë njëherë që ka nërë? Valla, jo, të është jo s'ka si të njëherë. Po pritojnë për ndopët. Sunal shumë, shkoj shumë veshën, ama tash jo. Tash jo. Po pretoj. Yes. A keni agjeru në falë? Në qimë pytje. Po bre. Po. Zoti ju pranov të agjerimin. Amen, amen, në shala krejtve. Dhe ju sjellë begati në familje tuaj. Faleminderi shumë për telefonatën. Faleminderi. Zemjane, shumë faleminderi. Turi me Fejsa, që nga tash edhe pse nesër do t'jemi bashkët për gjatë 3 orëve, si gjithmonë. Pa tjetër, do ju shëshojmë në ditën e bajramit. E kam edhe një mesaj, përshëndetje nga Gjermania, jam mërzishëm që s'mujta me artë për bajram në Kosovë. Ka shumë njështë kështu nga mërgjimtarët të që vuajnë ka shumë nga Kosovë. Shumë edhe ja urojmë festën e bajramit edhe shpresojmë që bajramin tjetër, kush s'ka mujtë me artë në këtë bajram, bajramin tjetër, o na te ju, ju te na, diqysh ja bojmë. Më rëndësi edhe vera afer, ju e dini që për verë zakonisht jeni në Kosovë. Po, që që vera po vjen. Festat e bajramit janë festat ku na mungojnë antarët e familjes zakonisht, por që është e rëndësishme që të mbajmë kontaktet edhe të jemi bashkë. Atëherë, në kohë të kaluara, Eli, atë kanë ki blikë shu roba, gjona? Kur kam qenë me fëmi, po, tash okay. Jemi rritë edhe zakonishtë roba blejmë gjithdo të ditë shëndre, të edhin shumë, zakonisht të puna jo, në kërkom vetë këta, kështu që nuk po mungojnë, mirë po janë më të rralla, zakonisht për bajram vetë se i kemi roba të reja. Dërisa Elit kyqet në YouTube të ishe kanal, e kemi, oke, hajde. Alo, përshëndetje. Alo. Oke. Unë jam në YouTube live për momentin, duke lexu komente. Edhe unë po lexoj këta, përshëndetje nga Gjeneva, urime festën e fitër bajramit nga Belka. Okej, Belka, urime edhe për ty. Mirëmëngjesi Valentina, mirëmëngjesi Rika. Urime për të gjithë juve djelza Ramadani. Faleminderit shumë që po na shkruani çdo herë dhe po jeni së bashku me neve. Për pak do ta kemi në telefonat, më tregon Auloni. Mirë, po presim këto. Shëndret, për rrobën pyet mua. E te? Ka me dojnë qëtarë se s'kam i ble qarafat e bardha, 1 euro 3 pak. Qëre? Ku ku qëfarë po, mi e fantastike. O, ma bre, se dhe pak a gjërushëm, bre, o, ma bre, aman. S'po kini pak më shirë. Baklavat i dashuraj. Tregom, më bërësiren preferume, shëndet? Baklav, definitivisht. Baklava është, adem pëse se ndoshta është edhe rral, do më thonë vetëm për festën e bajramit të shëtja jonë. E pëse nuk pregatit të tjera vede qëndret? Nuk e dihet. Shumë është interesant. Nëse të hatë, pëse nuk e pregatit kushtet vetë se janë tash më përgjith, po besaj. Kështu që nuk e di, shumë është interesant. E presim gjithmonë. Në pa më shkrujnë komentet blej edhe patika. Mirë, mirë, edhe patika do të blejmë. Okej, baklavën, a ja qitë një dyren a ara, veç njëren ara. Adhe që kështë një pyte që duhemi me bo. Okej? Gjusë jelim do pej priz dhe renit, po thot Nërgjivanja. Elsa po thot, unë jom përgadit, ti kemi qitë 3 baklava, 4 torte të ndryshme, bumbica, shëshëpare, se jemi familje shumë e madhe. Wow! E plot senet të tjera, oke, kjo ka rëndësi, sepse... Hej, sa shumë komente kemi. Po bre, unë pëlqen. Unë nësot nuk qenë kemë kështu mirë me fytë, mirë po komentet ne i ledzojna, gjithë se. Shërbetin a e bani me limon, kështu apa limon? Me limon zakonisht kanë shëndet, me limon shkën zakonisht. Ja si rratë me limon, të mirëtarë. Okej, është shumë interesante gjatë viteve të kaluara, për shumë kur vishin fëmijët, nuk zxethshin për bombona. Tash, të din, pojnë falë që pare janë. Më falë, ama tash pojnë din qmimet. Falë që parë bombona janë? Edhe pojnë din gjitha shijet. Jo, nuk i du këto, i du tjera. Okej, që tjera. Jo, jo, më falë, asë këto si du. Okej, regu. Unë jam përgadit për të... Unë jam përgatit për të buri, komaru, kadaif, baklava e torte. O, bravo të kovë, bre. Me aqi dyra nda ara, ajo peta e mesit nuk piqet mirë, pëmë thojnë. Okej,
Okej, okay, fakt interesant. E kemi edhe një koment nga Tina Tina, thot sa zërin i mirë e keni dytë. O, faleminderit, shumë Tina. Faleminderit. E pata një pytje shëndret. Okej. Okay. Po miku. Qa kishim të folna? Për bombona. Për bombona kem të folë. Për bombona, më fajnë. Po. Tani është koha, po besoj që traditat tona të mos humbin, edhe të ngrisim sa më tepër në një, le të themi në një nivel tjetër, sepse më qesh një koment. Atë çka duhet më pyet, a shkoni në xhami? Me fal, Bajramin. Po presim telefonat, se nuk e di, kemi pak probleme teknike, mirë po është normal. Okej, kemi një problem në Viber, por që mos hezitoni, mund të na shkruani edhe këtu. Dikush thot, unë jam pregadit, e kam la kerrin, e ka la veturën, okej, mjaftushëm. Po, është mjaftushëm me la veturën. Për ca burra, për një mash, mjaftushëm. Për ndryshe, jam të jaboj dërta, kam e mujt me la veturën, se këthena vonë Prizren, e zakonisht vonë ka kalabla. A ki veqet gajle? Jo, edhe tet gajle tjera, non gajle i ka. A po? Këmë në mërë pra. Meshen. Elit, luftem. Dikush thot, po me nëzis po pres me ungo një gjyll baklavë. Një shka? O, një gjyll baklavë. Pse i thojnë gjyll një me? Po, se ka format ndryshme baklavë, se duket. Është kjo, këtu nuk e di që shikane e da është kjo gjylli, na të regoni shikus të dashur. Mi po ka prej tyne që e kanë në formën si lulje. A është që kjo lulje, kuka? Cila është lulja, jo, jo, jena do tjera, mirë po nuk po e di se kanë krejt emre. Okej. Po qysh do qoftë edhe kete, e di qka është një interesant shëndri? Hajde, një baklav, nga ka dërgu një kues. Hajde. Wow! Dur të lumshin. Të lumshin dur, ku janë copat e limonit. Në ka da se më do kështë shërbeti, nuk përdi e ka që të kalla, jo. Zojnë, copat nuk i ki prej mirë. Jo, jo, super mirë shëndretë. Domat noja, domat vugla. Cilit musafirja që të copën matë madhe, garant dhëndrit. Jo, garant kur t'i vinë të vetë. Kur t'i vinë të vetë, mirë e ko. Këto matë vugla, për musafir, do me thonë kështu adin që i vinë vesh për Bajram. Mirë, strategji i mirë, për më pëlqen. Të lumët, një zgjidhje i mirë për të gjithë. Njerëzit, një gjysën e tepsisë të baklavës, për jeni me copa pak matë mdoja, i runi kështu për shpe. Sa mirë që jeni gjithmonë të buqeshur, qofshi gjithmonë kështu zoti i ruajt. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Për Bajram a vishën nuset me dimia si për para me grim të rëndë. O, një pytje shumë interesante. Këta e shatë duke basi pytje, këta. Po më interesan a vishën nuset. Po shkëllqeni si gjithmonë të dy. O, ej, mos në hepni mërë komplimente, po duam pytje. Nuk dalë prej lojve tani une. Se s'po mojdo në kam zanë. Oke, ajde, na dërgoni edhe fotografia. Regjia mund të kujdesi që fotografi tuaja ti transmitoj në ekran. Po tu me fajnderu shikusit që i ka shku menja ashtu me na tërku fotografi të baklavës. Pa, me nëni ju që na lak mujna, me nëni ju që kena Ramazan. Ne iste. E mi thonë, Ramazanit rruga e mbare kemi një komend. A po, a? Shpeta. Hej, kësha pas që e më telefonu në ajnuse e re. Unë jam nuse vetë, mirë po, okej, po të me pyt në ajnuse të re, sepse unë si jam nuse që një vjetë dy, mirë po, po të me pyt nuse të reja. Si jam nuse që një vjetë dy. Qka po vesh, në zakonisht të Bajrama. E ku më kalu atë. E ku më kalu tash në trenerë. E ka kalu grimpin e nushës. Tash në të isha të fitnessit. Po. Ka qenj një foto, kështë diçka para co kohë. Viti parë si nuse me dimia, pas një viti me një fustan të thjesht. Na telefononi në plus 33487576777 ose në plus 33 plus... Plus... Plus 33 43 80 80 01. Në Viber mund të na telefononi dhe ju lutëm bëni pjesë e telefonatave dhe na njëftoni më tepër rrëtë përgaditjeve të Bajramit. A i keni bërë bakla, se i thonjë të sarali, se sarili lek e shtofonë. Nuk i di, e kam të gjumë duke të kështop mirë po. Jo se nuk unë tomë, dërgane një fotën e baklavës, për në shkruajnë, për tutëmi mi au dërgu fotën e baklavës. Dërgoje një mëre. Dita, dërgoje fotën e Bajramit. E sa shumë komente kemi. Sareli ko ka diçka tjetër. Po, ma mur menja. A na dërgon në Viber një fotografi të Sarilis. Të Saralis. Ose nëse ka pregadit diko shumë fakt, sepse nuk e di ma kam pregadit. Po, nuk e di pëse përgjini me Sarilit. E, Erblen, nuk e di a kemi atë kongë, me lëshu pak, a? Jo, nuk gudzojmë. A jo, okej. Ja, nuk gudzojmë, ja, nuk banë. Nuk banë.
Përshëndetje, jeni më të mirat, zonë... Okej. Okay. Saraj Li, jo Saraj Li, më falni se dhe komentus, pas taj përpysin qka është Saraj Leja. Saraj Leja qenë ka një këngë, po Saraj Lia, kështu që abon edhe njëherë numrin të adërgoj një fotografi. Po, plus 33, 4, 8, 7, 5, 7, 6, 7, 7. 5, 7, 6, 7, 7, 2, 3, 3, 4, 4, 8, 7, 5, 7, 6, 7, 7. Keni poshtë ekranit të dyat edhe një numër tjetër në Viber, plus 3, 3, 4, 3, 10, 10, 10, 0, 1. Eli, a ke plan diçka me vizitu në familjarë, të se dhe di që shumicën e ke jashtë kësë?